dashur ditari im, erdha përsëri tek ty. Në këtë kënd të shtëpis, e gjetëm Jesse Lydon vetëm pak muaj më parë. Miku i saj më i mirë ishte ky ditar, ku ajo shkruante mendimet. Ndërronte se si mund të ishte ndryshe jeta e saj. Të zgjohej e lumtur e pa dhimbje. Të mund të dilte prej shtëpisë e të udhëtonte. Të shijonte jetën si gjithë shoqet e saj. Kaq të thjeshta ishin dëshirat e saj vajzërore. Dëshirat të vogla, të mohuara prej vitesh nga sëmundja e saj. Që në moshën një vjeçare, jeta e Jesse Lydes ishte mbajtur peng nga ky gypi të mërshëm. Ndaj çdo mëngjes, zgjohej duke rënkuar prej dhimbjeve të saj. Ditët i kalonte në mërzi e me shpresë të shuar për ndonjë mrekulli që do ta çlironte ndonjë ditë nga kjo torturë. E vuaj shumë. Po s'kam gjatë prej. Nduroj. Mbetur në këto kushte të vështira jetese, prindrit nuk ishin asnjë mundësi ekonomike për ta shpëtuar. U kputet shpirti. Ikin punë, më rri mendja vetëm të vajza, as me invent tjetër. Qysh do vete ta gjej? Po qa të bej? Do punosh, do ushqesh. Me çfarë punojmë ne? Ku të dalim? Që punojmë me punë krau. Ndaj Jesse Lyda e vogël kërkoi ndihmë përmes fletëve të këtij ditari. I dashur ditar, ti e di sa herë jam lutur këtu tek Zoti që të më ndihmoj. Do t'i lutem prapë këtë herë duke kërkuar gjatë Elvisit e gjatë së ditit që të bëj diçka për shërimin tim. Jesse Lyda e bëri lutjen e saj dhe përgjigja nuk vonoi as pak të mbërrinte në shtëpi. Hej, Jess, bukuroshe. Si e? Të të kam. Mia. Ti e të shpër. Mia. Urone. Falim dhe e të shpër. Ne kemi ardhur këtu bashkë, sot me vajzat që kishin të shirë të të njihnin dhe të të kishin shoqe, dhe të të shihnin nga afër, të tjepnin mbështetjen e tyre. Jesse, ti ke dalë nga këtë fshat? Ke udhëtuar? Ja, pak. Por çfarë ke dalë nga fshati? Vetëm në për spitale. Jesse, ne jemi këtu për të të mbështetur ty, për të treguar që duam shumë, por jo vetëm kaq. Ne sot duam të durojmë shumë më shumë se sa kaq. Me dëshirën e madhe gjatë Elvisit që ne tishim këtu pranë teje sot, dua të them që të kemi sjellë një ditar të ri. Falinderi shumë. Do të hapësh pak lutem? Ai ditar është bosh. Po. Por ti që nga sot do shkruash aty vetëm kujtime të bukura gjest. Sepse ne jemi sot këtu për të thënë. Falinderi. Që të gjithë shqiptarët u mblodhën dhe e bën të mundur shumë për operacionin tënd. Yes.
Shqiptarët e ofruan me gjithë zemër ndihmën e tyre, që vajza e vogël të nisej drejt Italisë. U kthye pak kohë më pas nga spitali Bambino Gesù, ku ju nënshtrua trajtimeve dhe ndërhyrjeve të duhura mjekësore. Erdhi e shëruar, e çliruar nga gypi që ja kishte kushtëzuar gjithë jetën. Jam shumë mirë. E kam hequr tubin, edhe jam shumë e gëzuar. Jam shumë e lumtur. Tashmë për Jesse Lydon, ka nisur një jetë e re. Në fletët e ditarit të saj, shkruen të tjera mendime e përjetime. Tani unë jam vajza më e lumtur në botë. Shikoni, nuk e kam atë gypin që më merrte frymën nga mëngjesi në darkë. Mund të ha çfarë të dua pa asnjë problem. Kam dalë shëtitje me shoqet, kam luetur në obor, pa asnjë problem me motrën me vllain. Pra jam si gjithë të tjerët. Dikur të gjitha këto më duke shtin si ender, që nuk do më realizohe asnjëherë, por shqiptare po shqiptare ma plotësuan endrën time. Dua ti përcjell një puthje të madhe teta Fatme, sepse nuk kam për të harruar kur. Ditën kur ajo erdhi e më sodhi lajmin e mirë. 1, 2, 3, 4. E falimderi Gjagji Elvis Naci e Gjagji Sidrit Beleri që mbërë thirje e u lutën bashkë me mua për shërimi tim.